Përshëndetje e dashur nxënës. Unë jam Visar Sadriu, mësimdhënës i lëndës së historisë. Bashkarisht sot me ju do të mësojmë për njësim simore. Pra, zhvillimet kulturore dhe arsimore në periudhën moderne. Kjo njësim simore hyn në kuadër të temës zhvillimet kulturore dhe zbulimet shkencore. Pra, fokusi jon është vetëm të zhvillimet në kulturë dhe në arsim në periudhën moderne. Rezultati i të nxënit të lëndës për këtë njësim simore është dallën rrymat kryesore në rrafshin kulturor dhe arsimor të periudhës moderne. Pra detyra jone është në fund të orës simore me i ditë me i dallu rrymat kryesore në rrafshin e kulturës dhe në arsim në periudhën moderne. Për të arritur këtë rezultat ju duhet, pra, libri historisë, klasa 8, faqe 11, 12, 29 dhe faqe 30. Pletoria e klasës dhe pletoria e dy shtëpisë dhe në fund stilolapsi i kret. Si pyetje fillestare për këtë njësim simore, mundoni që ju të jepni disa mendime të juaj në lidhje me pyetjen, pra që ka të bëj. Cilat janë rrymat kryesore në fushën e kulturës dhe arsimore në periudhën moderne? Pra, e keni fusha e kulturës, pra, keni modelin që është në ekran, pra romantizmi, po ja vlecoj pak, dhe nërsa në të dytën e gjeni ju edhe një rrymë tjetër që ka të bëjmë me aspektin kulturor. Nërsa në pjesën e djathtë të ekranet juaj, pra e keni piktura, pra stilet e piktura, pra një e shini pra që është kubizmi dhe i gjeni edhe dy stilet të reja të kësaj periudhe që hynë në kuadër të pikturës. Shfaqja e romantizmit. Pra, në bazë të dhënave historike, neve kemi informacionet që gjatë shekullit të 18 dhe shekullit 19, krahas zhvillime politike në Evropë, filloi të shfaqej një lëvizje e re kulturore, e cila u quajtë romantizëm. Romantizmi e kishte burimin e vetë në idetë e përparuara të kohës, në iluminizmin dhe në prirjet liberale të kohës. Kjo lëvizje u shfaq në kulturë e në artë, e sidomos në letërsi, në pikturë, në muzikë, e të tjera pra. Romantizmi i kushton të rëndësi të veçantë shprehje së lirë të emocionëve të artistëve të fushave të ndryshme, qoftë shkrimtarëve, qoftë piktorëve, qoftë muzikantëve të tjerëve. Realizmi, një lëvizje e re kulturore. Ndryshimet e mëdha që ndodhen gjatë shekullit të 19, e sidomos vazhdimësia e revolucionit industrial dhe rrjedhoja ekonomike ushtruan një ndikim të madh edhe në fushën e kulturës dhe të artit. Shkrimtarët dhe artistët gjatë kësaj periudhe filluan të mendojnë dhe të shprehin ndryshe. Në veprat e tyre trajtonin tema të rëndësishme me motive nga jeta e përditshme e njerëzve. Një prej elementeve që kanë ndikuar drejt për drejt në krijimin e kësaj lëvizje të re kulturore e njohur si realizmi, pra është edhe zhvillimet në fushën e industrisë, zhvillimi ekonomik. Po ashtu në ekranin e juaj keni edhe dy figura të njohura të kësaj periudhe kohore që hynë në kuadër të rrymës së realizmit. Pra e keni Mark Twain-in dhe Charles Dickens që konsiderohen dy prej shkrimtarëve më të njohur të kësaj rrymë të fushës së kulturës. Aktiviteti i parë, për këtë njësim simore, ka të bëjë. Pra, cilët janë shkrimtarët e romantizmit dhe të realizmit. Pra, i keni dy modele, ku në pjesën e majt të ekranit, gjeni pra emrat e shkrimtarëve që hynë në grupin e shkrimtarëve romantik, dhe në pjesën e majt, faktë djatë të ekranit, ishen në shkrimtarët e fushës realizmit. Pra, i keni nga 4 shkrimtarë, gjithsej pra 8 shkrimtarët e dy rrymave kryesore. Pra, veç e kuptuam deri më tash që kemi të bëjmë me dy rryma kryesore, pra me rrymën e romantizmit dhe me rrymën e realizmit. Disa nga shkrimtarët e rrymës së realizmit. Pra, ju veç peshini që ne kemi cekur 4 shkrimtarë, Charles Dickens, Mark Twain, Honoré de Balzac, Emile Zola. Të kësaj periudhe kohore të realizmit, pra ka edhe shumë shkrimtarë të tjerë,
por është e pamundur për mblidhën brenda një ore mësimore. Ne kemi marrë vetëm disa më të rëndësishmet që janë në kuadër edhe në librin e juaj pra. Charles Dickens ishte shkrimtar anglez që shkroi shumë vepra, më të njohurat ishin Kohë të Vështira edhe David Copperfield. Pra, ky shkrimtar anglez ka bërë vepra të shumta dhe më të rëndësishme janë ato që i cekëm edhe më lart. Shkrimtari i radhës është Mark Twain, ishte shkrimtar amerikan. Në krimtarin e tij ai vë në dukje njeriu që bën përpjekje për të mbijetuar, pra. Pra tematika e tij pra ishte njeriu i cili bën të përpjekje për të mbijetuar, pra. Ndërsa shkrimtari i radhës e keni shkrimtarin francez Honoré de Balzac, i cili shkroi shumë libra, shumë vepra, të cilat i titulloi me emër të përbashkët Komedia njerëzore. Dhe në fund e keni shkrimtarin Emil Zola, që në veprat e tij përshkruan situatën e vështirë të punëtorëve nëpër fabrika dhe punishte, pagat e ulta e të tjera pra. Kalojmë nga shkrimtarët, hym te fusha e pikturës, pra siç peshini pra kemi të bëjmë me stilet të reja në pikturë. Edhe piktorët e periudhës së realizmit ishin një zë i veçantë i trajtimit të përditshmërisë që po i rrotonte në këtë periudhë kohore pra. Ata në veprat e tyre, përmes brushës dhe ngjyrave, u përpoqën ta pasqyronin jetën ashtu siç ishte falni me të gjitha të mirat dhe të këqijat e saj. Piktori më në zë në këtë periudhë kohore në kohën e realizmit është Gustave Courbet pra, i cili ka bërë piktura të shumta në të periudhës së realizmit. Këtu kemi të bëjmë me tri drejtime të pikturës, pra e kemi impresionizmin, i cili dallonte nga realizmi, piktorët në veprat e tyre paraqesnin mbresat e veta, stili dytë kemi të bëjmë me kubizmin, pra konsiderohet Paul Cézanne si piktori më i njohur, që ishte piktor francez, i cili e krijoi këtë stil, ku çdo gjë e paraqeste përmes formave gjeometrike, pra punimet e tij në fushën e artit i paraqeste përmes formës gjeometrike. Dhe në fund e kene krejtë stilin e tretë, ekspresionizmi, pra në këtë fushë apo në këtë stil pra konsiderohet si Van Gogh që ishte nismitar i këtij stili, në veprat e tij pasqyron të ndjenjat dhe emocionet e artistit pra. Në fund i kemi detyrat të shtëpisë, ku kemi gjithsej tri detyra. Detyra e parë thot, që kuptoni me termin realizëm, ju mundoni që për mes shkrimit juaj t'jep një definicion se si e kuptoni termin realizëm. Në detyren e dytë thot, cilët ishën shkrimtarat më të njohur realist dhe qka paraqesin në ata në veprat e tyre, pra e kene të njësia mësimore, ku i gjeni cilët janë ata shkrimtarë dhe qka paraqesin në veprat e tyre, dhe detyra e tretë, numëroni stilet e reja në pikturë, pra veç në i cekum tri stilet më të njore, pra që ishte kubizmi, impresionizmi dhe pastaj e flëcone dhe të tretën. Në fund krejt e kene, faleminderit për vëmendje, miru pafshim, hera tjera.